Live from Tirana. Live from Tirana. It's not right, but it's okay. Kjo ishte Whitney Houston. Ju e dëgjuat në Live from Tirana. Kam kënaqësi të mirëpres tashmë Dea Vieri. Përshëndetje, përshëndetje. Po si je, o Dea? Mirë, shumë mirë. Jam pak e lodhur. Faleminderit. U lodha pak dje. Jo, nuk bëra një after party. After party më bëra vetë shtëpia. Po ku lodhe? E po u lodha dia. Atë takova shumë njerëz prandaj. Kishte shumë njerëz. Kishte jashtëzakonisht shumë njerëz. Si tu dukën njerë të veshur, të ngjeshur, të zbukuruar? Goxha të veshur, ti e di që shqiptarët vdesin kështu të bëjnë show off, kështu që ishte tamam, domethënë një mbrëmje gala. Kishte veshur mirë, shumë mirë. Kush ishte më shumë që binte në sy edhe që ndoshta me tendencat e fundit ishte përshtatur pak edhe? Mua në fakt më pëlqeu shumë Ina Kolçako, kishte guxuar shumë me veshjen e vet, ishte shumë e guximshme. Nuk e dini nëse ti e kishte bërë, se ta shpjegoj me fjalë. Kishte veshur një fustan. Unë kuraj patjetër dhe kishte mbuluar me një flutur. Po, me një flutur, dhe ana tjetër ishte një gjethe dhe pastaj fustani ishte domethënë i thjeshtë, i zi poshtë dhe i gjatë. Mendoj se ishte shumë e guximshëm dhe shumë e bukur. E veçantë, sepse nuk she shumë shpesh, domethënë shqiptarët cilët kujtojnë. Po si rinte ajo flutra? Po flasim për njërën anti-jokesit, të mbuluar me një flutur, vetëm pjesën, po themi, të rrezikshme, për ta shpjeguar për dëgjuesit. Si mund të rrinë një flutur ashtu? Se ti do të pyesim atë dizajnerin e vet, më tha që ishte një vajzë shumë e re dhe e talentuar, nuk është emri dëgjuar, por që duke që ishte një fustan, domethënë i punuar me shumë pasion dhe me shumë dashuri dhe asaj me të vërtetë i ndrinte. Ishte një veshje që ishte risi për shqiptarët. Pastaj këto veshje të tjera nga koka se filluam nga pishti. Sigurisht, tamam e filluam nga pishti. Vazhdoj. Duke qenë se protagonistët e filmit pas një tendencë, kjo që sapo thash, po protagonistët e filmit duhet të diskutojmë në këtë pjesë të Live from Tirana për paraqitjen e tyre në tapetin e kuq. Ndriçim Xhepa dhe Zamira Kita, dy aktorët kryesor në rolin e Nikos dhe Zamira Kita në rolin e Zamkës, të Zamirës me të njëjtin emër. Pra, njëra me një fustan jeshil të errët, i zbukuruar me disa detaje, me disa lule, po themi gold në fund, ndërsa Ndriçim Xhepa i gjithi në të zi. Për me mendim, domethënë Zamira dukej tamam si një zonjë. Mendoj se kishte zgjedhur një veshje që i përshtatej edhe moshës vet, ishte një veshje klasike në kokë. Mendoj për të sjell pak diçka më ndryshe dhe për ta rinuar pak se këto gërsheta të bëjnë duke si një vajzë e vogël e re. Si Timoshenko pak. Po. Si Julia Timoshenko. Më pëlqeu. Më duk bukur, shumë Salciano bukur. Salciano Rapi dhe bashkëshortja e tij Eriona Kakeli. Edhe Salciano me të zi dhe me gold. Eriona me të zeza, me një fustan të zi. Ishin kombinuar. Më pëlqeu shumë Salciano në fakt, më pëlqeu ajo xhaketa me ato detajet. Mendoj se ishte i ngjante goxha bukur, edhe me gruan e vet. Këta të dy rrezatonin shumë. Domethënë ishin fiksa ai çifti që rrezatonin atë dashurinë, mirësinë. Më dukën shumë bukur të dy. Si të rrezatuan Luis Daily dhe Chiara Tito? Luis Daily dhe Chiara. Me një kostum të errët, në mos gaboj ishte blu ose diçka të kushtarakja e errët, po jo i zi. Me këmish të bardh, me jakë të lëshuar, të shkopsitur, pra, dhe me atlete të bardha ishin Alexander McQueen, sepse kisha afër dhe ja pash. Kiara me një fustan me ripa të zi dhe me një shal në të qafa, po. Kjo është trendi fundit i momentit në fakt. Këto shalle tek qafa ose qoftë ndonjëherë edhe kështu lule ose domethënë detaj aksesor të tillë në qafë kanë qenë shumë in gjithë vitin e kaluar. Kjara duhej shumë bukur dhe shumë thjesht. Ky fustani kështu i zi dhe i derdhur më shtoi akoma më shumë dyshimet për ato thashë themet që Kjara mund të jetë shtatzan. Në fakt un kur e pash të veshur ashtu thash edhe ndoshta ka dashur të mbuloj pak atë barkun. Pastaj Luizi dukej shumë bukur me atë fustanin, ka ruajtur akoma atë fustani. Kërkoj ndjes, e kam akoma mendje të fustanit Kjarës prandaj. Shumë bukur. Po, mendoj se Luizi ka ruajtur akoma atë atë që prezanton ai më mirë, domethënë që është tip edhe sportiv. Me ato atletet e bardha që ishin Alexander McQueen, edhe kombinuar mirë. Olta Gixhari e shndritshme në të bardha, një fustan pas trupit, i hapur në pjesën e gjoksit dhe me një
form nga vithet, nga pas, pra të zez. Një ndër të preferuaret e mia ka qenë Olga Gixhari, ndrinte e gjitha. Madje pash edhe një kështu një vit në rrjetet sociale që ishte postuar një video e Olga Gixhari që ishte në tapetin e kuq me atë këngën e Marilyn Monroe, I Wanna Be Loved By You. Dhe ajo ishte tamam, domethënë si ato madama që merrte pozat, buzqeshte. Më pëlqen shumë. I shkonte shumë ajo e bardha, e tregonte edhe bukur, edhe pastër, ishte edhe seksi, edhe provokuese, ishte pak nga të gjitha. Kombinim perfekt për mua. Më pëlqeu, e preferuara ime ishte Olta. Shumë e preferuara. Do të flasim pas pak për të tjerë personazhe, do t'i komentojmë së bashku me Dea Vjerin. Për momentin pak publicitet. Rikthehemi përsëri bashk në Live from Tirana në gjysmëorën e fundit. Shoqërohem nga Dea Vjeri, një nga panelistët e trotuarit të së diellave në Top Channel, ku ndodhin shumë debate, diskutime, po provokime aty. Ka deklarata nga më të ndryshme, po. Pak nga. Si po ndihesh një? Mirë, shumë mirë, shumë mirë. Aty në atë panel. Në atë panel, me ato uljet ngritjet, ka raste që më rëzitam shumë, ka raste që bëjmë nerva, pasa kam raste edhe që qef shumë. E shion. Këtojmë shumë, sigurisht. Kemi komentuar ndriçim Xhepën dhe Zamira Kitën, paraqitjen e tyre të mbrëmshme në tapetin e kuq, Salsanon dhe Erionën, Luizelin dhe Kiara Titon, dhe ndalemi tek edhe Gixharin e hoqëm, tek Grida Duma, me një fustan të zi, tre çereksh do ta quaja, me pupla deri diku të hapur në pjesën e dekoltes, flokët stili Gridës, pa, stili shumë vet. Interesant. Grida është shumë fine gjithmonë, në të gjitha veshjet e veta, në të gjitha daljet e veta që bën, qoftë në ekran apo edhe në përditshmëri, edhe kur është domethënë për bletjet e veta apo mund e veta, më pëlqen shumë stili vet. Unë nuk kam qenë kurr fan se këtyre puplave, me thënë të drejtën, mendoj se janë pak outdated tash, nuk e di pse kanë filluar mos më pëlqejnë më. Vitet 20-30? Po, mendoj që ajo aty është, domethënë stili vet është aty, edhe e shoqëruar me ato flokët, edhe ato krahët që i binin, domethënë sepse e gjithë veshja, e gjithë fustani kishte edhe ato dorezat menduar të veta ishin të mbuluara, meqense dekolteja ishte zbuluar. Fine e bukur, ajo është e bukur gjithmonë. Megjithatë të thash, unë nuk është se kam qenë ndonjëherë fan se këtyre puplave apo qimeve poshtë fustanit, por asaj i ndrin çdo gjë, Grida Dumës i ndrin çdo gjë që vesh. Jemi me një tjetër çift, po aq pëlqyer, Ledioni me taksido, me një papion të madh, me kostum natyrisht, dhe Sara Hoxha me një fustan të kuq, ndoshta i vetmi që kam parë mbrëm. Fustan i kuq me dy xhepa, me dy zemra në vendin e xhepave. Mua më pëlqen fustani kuq. Kuqja tre gjithmonë vëmendje, është ngjyrë goditur. Pastaj duke marr parasysh që ajo është edhe bjonde, i ngjan akoma edhe më bukur. Më pëlqyen si ngjanin të dy edhe këta si çift. Shumë elegant. Po, shumë elegant, jashtëzakonisht shumë elegant. Pastaj duke pasur parasysh që për Sarën ishte një event shumë i madh, mendoj se e meritonte atë vëmendje, domethënë që i merr dhe i tërheq ai fustani kuq. Kemi vlezërit, binjakët, Romeo dhe Donaldin, të dy të veshur identik, me kostum, me kollare të zezë, dhe Bora Zemanin, me stilin e saj e mbyllur Bora, nuk hoqi dorë, nuk para ekspozon hiret e saj, i mban në formën e siluetës, si ka mundësi? Se di, mendoj se me të zezat të tre. Ka të bukurën e vetë, do me thënë edhe veshjet që bën Bora Zemani, mendoj se ka në të shumë e veshur ndo njëherë? Asaj i shkojnë, sepse ajo i ka, sepse veshja që ka veshur ajo domethënë ishte ngushtë pas trupit, edhe janë nxirrte të gjitha hiret e veta në pati, nuk është nevoja ta shikosh të zhveshur Bora Zemanin për ta kuptuar që ajo ka një ka forma të mira, është seksi. Gjendë shumë bukur. Edhe Donaldi me Romeon, të veshur ashtu, veshje klasike e thjesht, asgjë wow, por që i përshtatet eventit edhe vetëm kaq. Kemi Sara Hoxhën, aktoren e filmit, me një fustan me xixa, me nuk e di se si quani ju në gjuhën. Po, fustan me xixa ishte. Nuk është se është fustani shumë i tuar, fustani është shumë i bukur në fakt, por që mendoj se është shumë i parë për të. Është i qepur për të. Më duket si i parë, nuk e di pse, domethënë më duket sikur e kam parë shumë herë këtë fustan në shumë vajza, më duket sikur e kam parë.
Ca rëngjat në shumë bukur. Me flokët e mbledhura. Pa, me flokët e mbledhura për t'i lënë më shumë hapësir fustanit të vetë, i cili shëndriste i gjitha, sidomos kur binte drita njëra, jo, shëndrinte ishte se vjet vejgjë, kështu, vezullante. Vetëm që mendoja se doja tash jasar me diçka tjetër, me diçka që i mendoj më shumë bum, thash, më duke shumë i parë si sti, influencer shqiptare apo edhe edhe personazhe të tjera më të rëndësishme. Është realizuar veshja e Sara Hoxhës. Mm. Kemi Roerdin dhe bashkëshorten e tij me ngjyra të hapura, me gri dhe të bardhë. Mm, Roerdi dhe po, tani po e shoh pak veshjen e këtyre sepse dia më pas ka shpëtuar bashkëshortja vet. Roerdin po me atë kostumin, okay, nuk jam shumë fan se gris të Roerdit, mendoj se bën të duket pak më i madh në mosh, nga ç'është në të vërtetë. Do doja të kishte provuar me një të kishte tentuar me një ngjyrë tjetër. Gruaja vet pasaj është ndrinjë shumë bukur, shumë klasike me atë kostumin e zi, ngjanë shumë fine, mua më pëlqejnë kostumet tek vajzat. Njëte shumë bukur, po për Roerdin tash të doja të kishte tentuar me një ngjyrë tjetër, mendoj se ndrinjë. Soni Malaj me një fustan të zi. Me lule të kuqe, po. Edhe me lukun e ri të saj, me flokët si puna jote, Bob. Po, për flokët, për make-up-i nuk kam komente, bukur gjën, shumë bukur. Fustani bukur, po. Pranveror, nuk e di, do doja të kishte bërë një gjë pak më ekstra, domethënë po flasim për Soni Malaj, Soni Malaj është një personazh që është në, po pra që është në transgresionin e saj në veshje. Pikërisht, plus ajo është në ekranet shqiptare për shumë vite. Do doja që të kishte veshur diçka që të bënte një boom pak më të madh, të kishte marr pak më shumë vëmendje. Fustani është shumë i bukur, një gjë shumë bukur, por prisja më shumë. Do doja që të kishte veshur diçka që të bënte pak më shumë boom, Megi Pojani për shembull, më pas ka shpëtuar. Me të kuqe, sepse thash vetëm Sara Hoxhën pash me të kuqe, po jo, pas ka qenë dhe Megi Pojani me të kuqe, me një fustan me copa asimetrike, le ta quajmë kështu. Sikur e ka ngrënë qend? Sikur e ka lidhur vetë, sikur e ka marrë një copë aty të gjatë dhe e ka lidhur pak vetë aty të vitet, pak vetë, pak më poshtë. Megi Pojani. Fustani është shumë i bukur, është nuk më kujtohet tash se cila firmë saktësisht, po e di që është nga një firmë shumë e njohur fustani Megit. Edhe ndrinte shumë. Mua më pëlqen Megi sepse me këtë fustan, domethënë që i rrinte pas trupit, i tregonte ato hiret e veta dhe asetet e veta në mënyrë të mrekullueshme. Qofse shikon një nga ato lidhjet, është pak lidhje kështu delikate, e rrezikshme, ka riskuar pak. I ngjante bukur, ashtu e ngatruar çrregull. Mund të zgjidhe i thua ti në pjesën e poshtme. Jo që mund të zgjidhe, po që kishte pak hapësirë aty në mënyrë domethënë që edhe mund t'i ngrihej pak njëra nga ato pjesët dhe mund të shikonin ndonjë gjë që do kishim shumë dëshirë ta shikonim dhe ta bënim live. Kemi Jori Dellin me një fustan transparent, nuk e di, këto stil, ky lloj fustani komentohet shpesh edhe për të brendshmet. Ka patur, ka veshur, nuk ka veshur, si mendon ti, Jori ka patur? Siguri, nuk mendoj se ka veshur të brendshme, dhe nuk është ndonjë gjë. Të gjitha ndonjëherë guxojmë dhe nuk veshim të brendshme, për të dukur bukur dhe për atë fustanin tani. A është rëndësishme kur nuk vesh të brendshme? Është freskët, është gjithë freskët. më pëlqeu Jori me atë fustanin sepse dalloi qartë që nuk ishte veshur të brendshme aty, edhe fustani ishte i mbyllur me atë rrjetën e vet, edhe dukej shumë sensuale, të jepte kështu një dark feminine energy me ato flokët, pastaj me ato bukurisë që ishte të gjithë ndezur në roze e theksuar në të kuqe, domethënë trëndafil në të kuqe, bukur, shumë bukur Jori. Më pëlqeu shumë. Kemi Arbër Çepanin dhe Arnitën. Me të kuqe, Arnita prap rikthehet e kuqja. Na pas kanë shpëtuar disa personazhe. Kemi dhe Dea Michelin me një fustan që ju gris pak nga mbrapa, po e mbante me dorë. Ma shpreu mua këtë shqetësim të saj. Mua Dea Michelle dje më duk fiks një perëndesh greke. Shumë bukur i ngjante ai fustani, i përshtatej shumë, domethënë. E kishte stiluar vet bashkë me shoqen e saj, po. Ah, po. Shumë i bukur, shumë i bukur. Edhe ishte edhe seksi sepse kishte ato formën e të brendshmeve, domethënë qoftë pjesa lart edhe pjesa sipër. Po më vjen ka shumë keq që ishte ngagrisur pak, por garant që është syri i keq sepse edhe Dea Michelle ndrinte si një yll i vërtetë. Yeah. Me Dea Vjerin kemi komentuar pak sa dukje në personazheve të tjera, veshje do të ketë sonte në mbrëmje në Cineplex dhe aty është planifikuar një tjetër premier me të gjithë aktorët pjesëmarrës, po.
Dhe në datën 13 në Korç, gjithashtu në datën 16 në Shkodër, në datën 18 do të ketë premiera përkatëse për secilin nga qytetet që unë përmenda të filmit Në Kuadër të Dashurisë me pothuajse të gjithë aktorët kryesor. Mos e humbisni, unë e bajtë e filmin, ishte një film shumë i bukur, ja vlen ta shikosh, kishte shumë të qeshura. Cila ishte skena më e preferuar ose që mbajtë barkun me dorë kur i thon? Skena ime e preferuar ishte skena kur Sara vinte të takonte atë personazhin e derrave. Nuk dua ta shkatroj. Po ajo ishte pjesa ime e preferuar. Mendoj se ishte shumë fani, ishte shumë fani. Atë djalin që i kishin gjetur për ta martuar. Edhe kisha edhe një pjesë tjetër që ishte shumë fani. Po që kam frikë se mos e shkatroj filmin për personazhet. Jepi, s'ka problem. Në momentin që vdiq babai dhe i shkreti kishte vdekur dhe kishte duke bërë seks. Po, dhe kishte vdekur, domethënë duke harruar të ulte ca gjëra në veten e vet. Njerëzit thonë, nuk e dija që mund të ndisë njerëzit. Okej, po vdes tani dhe duhet i ul këtë. Mendoja se ulej, kështu mendoja. Jo, deja jo. Duhet të bëj ca, duhet të bëj një research. Nuk që kam shumë e zonja në fushën e mjekësisë, edhe në biologji nuk pas kam qenë shumë e zonja dhe shumë e vëmendshme. Falenderoj shumë. Edhe shpresoj të ritakohemi në tema të ndryshme. Sigurisht, më shumë kënaqësi. Faleminderit edhe ju miq që keni qenë me Live from Tirana. Ne do të rikthehemi sërish nesër për orës 10 këtu në Top Albania Radio. Keni shumë përshëndetje, kalofshi një mesditë dhe mbasdite vetëm në shoqërinë e muzikës më të mirë dhe të njerëzve tuaj të dashur. Capital T Is the Arena është e fundit. Dirty Move. Faleminderit që keni qenë me ne edhe një herë tjetër. Ciao ciao.